që shqiptarët kanë nisur të shtrëngojnë rripin, kjo tashmë dihet dhe kuptohet qartë. Për fat të keq, ky shtrëngim rripi ka nisur të ndihet edhe tek ushqimet, ku konsumatori ynë blen gjithnjë më pak. Një mini sondazh I realizuar nga televizioni Adrianet me tregtarët e frutave perimeve që operojnë në qytetin e Durrësit, nxjerr konkluzionin se fuqia blerëse e familjeve dursake ka kapur minimumin historik. Pavarësisht se prodhimi vendas është ende në shitje dhe çmimi I tij është I ulët, blerësi redukton dita ditës shpenzimet familjare. Nuk shiten fare, nuk ka punë fare. Populli nuk ka lek. Populli ka shku më të fallë që ti je mos e pusi hon lafës. Është nuk ka lek fare. Ska lek fare. Patatet jo vetëm që janë prodhim I Dibrës, por edhe kushto kanë mjaft lire, megjithatë nuk shiten. Lire kam 2 ditë me një kujt tolmall. Ska punë fare. Vetëm e fal popullit pa lek. Edhe pa lek. Ulliri vaj ullirit kërkohet në treg. Po për të tjerat? Për të tjerat shohim që ka një farë ngecje. Ka një farë stop. Konsumatori shqiptar ka filluar të kursej të shtrëngoj rripin? Po kursej dhe një kursej shkërkon dhe malëra bio, sa më shumë bio. Edhe më të lirë tjenë. Malë është malë vendi, bio, fëtje vlerë se ka rënë, është papunësia. Sa ju rëndon juve si tregtar mungesa dhe rënje e fuqisë blerëse? Rënje e fuqisë blerëse në rëndon shumë në, pëse në prasuje nga papunësia njërzve nuk ka lepë, s'ka punë, papunësia, kjo është. Kanë filluar njërzve të kursejnë edhe për ushqim? Shumë, një shmasë, nuk ka fuqisë blerëse. Ka shumë pak, duket nga vitë si vitë, ka rënë në fuqisë blerëse një shmasë. Kanë shumë keq fare. Imagjino kurse tjetër 500 lekë se më dhon mallën. Imagjino të marrim 500 lekë tre mallë aty. Si thotë? Kurse 500 lekë se taj mallën e vetë? Ka qenë ndonjëherë në këtë nivel e fuqia blerëse? Unë kam që kam qenë gjithë ato vjet. Kam qenë gjithë ato vjet. Po kanë shumë. Kanë shumë fare për mua. Rregulli dhe konkluzioni është I qartë dhe ka një saktësi matematike. Më pak ushqime të blera për ngasësia dhe shumë lëshmëria, më I keq ushqyer është populli. Sipas tregtarëve, papunësia dhe pasiguria për të ardhmen e ka detyruar konsumatorin dursak të kursejë tani edhe tek prodhimet e frutaperimeve. Ata shprehen se në prag të mbylljes së tregut janë dëshuar ata persona që mbledhin frutaperime të hedhura apo të rëna për tokë nga arkat pasi nuk kanë para për t'i blerë ato.